Ky është aeroporti, ja qifsha fëmijët në gojë, ta qifsha Adem Jashari në aeroport ta qifsha. A më ke përmend mu, se shaj Adem Jashari, aeroport ta qifsha Adem Jasharin. Aeroport ti qifsha kalamajt, aeroport ti qif Serbia fëmijët aeroport. Enver e ka emrin ky. Enver ti qifsha me gjallë me dek ti Po, qifsha Enveri Enver, është me ky, që ke përmend. Po Enver e ka emrin ky. A Enveri është që kanë po llafe dhe çunat, a? Jo, nuk është ai si Enver, Enver tjetër ky. A, o Enveri tjetër. Ti qift Enver Hoxha fëmijët e gratë e fisit ti qift të aeroport. Edhe ti që nush. Të dyve bashkë edhe Aeroport ti ti shumë qift jetina. Arkoni fëmijët aeroport. Aeroport ta qifsha Adem Jasharin mbëth ta qifsha. Kosovën cep e cep ta qifsha. Përmend ma emrin prap. Unë ta qi Adem Jasharin live, o budall. Ti do më ju tregu njerëzve që tritoli sha Adem Jasharin, po, ja u qi Adem Jasharin këtë kosovarëve. Ja u qi fëmijët që ja u ka vra shkavi, ja u pshurr në varr këtë kosovarëve. Që e pra kujmë të ta thanë. S'ke nevojë me dalë te me hap live me fol për Tritolin, me tregu për Tritolin. Tritoli ja u qi Adem Jasharin mbëth ton kosovarëve që ma keni sha Gjergj Kastriotin. Kush ma ka sha Gjergj Kastriotin, kush ma ka sha flamurin kuq e zi, ja u qi Adem Jasharin mbëth. Kret trojet shqiptare ta marrin vesht. Jam Sokol për Lega i Aeroporti 1983-shit Fushkruj, jetoj në Pontedera. Via Tosco Romagnola numër 153. Ja u qi Adem Jasharin ton kosovarëve. Dër ditën që të vinim takim të unë në Pontedera. Dër ma ditë ja u qi Adem Jasharin, ja u qi Zahiden, ja u qi Kosovën cep e cep. Dër që ditë si të vinim me më taku. Mos të ma merr një karin në gojë në për TikTok, dër që ditë kam për t'ja u qi Adem Jasharin ton kosovarëve. A mor Në vesh? kush të marosh?